Vlasnia B ditën e djelë do zhvilloj në fushën sportive e reshit e ndeshe e vlefshme për në kategorin e parë nda i erzenit. Në këtë ndeshe të javës është të skuadra ku që e blu vjen me atmosferë pozitive, pasi arriti të marrë tre pikë të rëndësishme nda i bes në shkodër dhe një pikë nda i besës e kavajës. Natyrisht që edhe në këtë takim, du të synoj të arritja fitores nda erzenit duke arritur kështu, marin e pikëve të nevojshme, ku aktualisht, laznia gjendet në vëndin e 8 me 16 pikë por takimi vlaznia bë Erzeni ishte parashikuar të mbaj të shtunë në orën 14 në fushën sportive Reshit Rusi, por shiaksit luajtë në të mërkurën ndeshin e prapambetër në puk dhe për këtë arsye ju la një ditë më shumë për të përgatitër për këtë sfit të rallës. Kjo në fakt do t'i shërbente dhe vlasniz bë, e cila shpesher ka kërkuar që ndeshet e saj t'i luaj pas ekipit të parë në mënyrë, që lojtarët të cilët nuk aktivizohen me të, të luaj një ditë më pas me vlasnin bë. Por këtë rallë, Kjo nuk do të blej sepse si që dihet edhe ndeshja e luftetari dhe vlasdia është tyrë për në ditën e djelë po në të njëjti në Kështu, trajneri Ervis Kraja nuk do të ketë në dispozicion futbolistët e ekipit të parë në këtë sfid dhe skuadrës që renditet në vëndin e dytë të grupit A të kategorisë të parë.